Edhe herën e Unë kam dytë, bo herën e vaki, dytë. kam bo O, vaki Renc. dhe pa e futur në pjetë dhe jam prish. Po pse herën e dytë kur t'ja japi të rën kuma, jo, pse nuk të dele? Herën e dytë unë kam qef t'i fus gishtin pidh, që ta prish me dy gishta. Me dy gishta. Më gjithë. Ai neverit që më je, o plak, më rëmë shqie. Ja neverit e femrave të shi pidhin. Thonë do vem karë dhe heqim pidhin, thonë. Po longu pidhit, a pjet? Unë për vete e pi. Longun e pidhit. Po, unë e kam qef, është Unë kam numër një qef, për smundje. unë kam qef kur i fut gishtat pidh, ajo që eksitohet mi fusin gojë. Ti të pi. Ah, ba, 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 ba. Unë e pi longun e pidhit, vlla, se mu ma e pi gotë shumë Jo, unë se pi e shumë. Unë kam qef që Qa thu me lale? Po provoje erti se ke O, Stela, provu, o, ke merë provoje. Kur ta nxjerrë njona, futja me një gotë çu, e pi e shife ti. Jo, Shia ashtu se motë, pi bira. unë. Është dorë me një për smundjet, plak. Unë kam E. qef. Kom, Orenc, i sekondë, i sekondë mos merr flak o burr, i sekondë. Po kështu me ato, ke kështu në herë me në Po, me ato du në shumë Po mos femër. mos e thuj troç se erdhën familjar këtu tash. Jemi Me do të njëri teze, po çof me me po teze. çof me gjithë po çof me gjithë familjen thot, a kupton? Po, kam punu dhe me tezet. Edhe me tezet, a? Me masa apo pa masa? Sade.